Sfumohet edhe pista Fushaj për të marrë frenat e klubit Vllaznia. Ish-presidenti Walter Fushaj me shumë ngjasa nuk do të rikthehet tek Vllaznia në rolin e sponsorit. Mundësia e bashkëpunimit me Bashkinë e Shkodrës duket shumë e largët për shkak të mungesës së bazës ligjore. Fushaj ka kërkuar një takim me kryebashkiakun Lorenz Luka mëngjesin e sotëm, por nuk është arritur asnjë marrëveshje. Kontributet e më përparshme nuk është se nifen dhe gjinët bazë ligjore, gjithashtu edhe për investimet e ardhshme janë disi edhe ato nuk parashikohen se do të nifen. Pra unë në këto dy kushte nuk menoj që mund të jem pranë Vllaznisë. A shumë e vështirë sepse shoqëritë aksionere e vetja mënyrë fitimit pronësisë domethënë të aksioneve është shitja ose blerja, e cila është një proces që i gjatë dhe një proces i komplikuar të cilën edhe bashkia nuk e merr përsipër me bë. Duke qenë pozita të tilla, Bashkia e Shkodrës pritet të jetë edhe sezonin e ardhshëm sponsori kryesor i klubit, edhe pse u fol kalimi i tij tek biznesi privat. Vllaznia prej 3 vitesh është administruar nga bashkia, ndërsa skuadra e futbollit ka qenë një zhgënjim total në këtë kohë, duke luftuar për mbijetesën.